Nëse prishet abdesin në namazin e gjumas, çfarë duhet bërë? Duhet me dalë me një herë pi xhamis. Këtë që vazhdon se s'ki abdes tu ka prish namazi. Del prej xhamis, mundohesh me shku shpejt e shpejt me marr abdes, nëse i nxan në namaz mirë. Nëse veç ka dhënë selam imami, atëherë nuk ka namaz gjumas. Domethënë, dhe bjen me falë ty vetë namazën e drekës. Se gjumaja falet me imam. Nëse nuk kemri, ose s'ka gjuma të dytë, në qatë gjami me prit gjumën e dytë, që amon njën e gjuma është në ora 1, gjumaja dytë me hoq tjetër është në ora 2 ose në 2:30, atëherë e falë drekën. 4 rekat farz dhe në regullje. Nëse ndodhë me u prish abdesi, në vakte tjera, jo në gjuma, që amon në i qini. Ndel prej gjamiës, shkan me abdes, edhe kthesh, e falë, normal i qinin, njëjtë 4 rekat. Pra vetëm të gjumaja nëse te ke prish, edhe masu në zan imamin, ke shku në gjami, e këthy në gjami, e veç mas i ka dhonë selam imami, e falë drekën, jo gjuma.